Aleanca e Zgjeruar Kombëtare Këshilltarëve është një grup informal i Aleancës të Këshilltarëve të Bashkive, në të cilat janë krijuar dhe funksionojnë duke u nisur nga 8 mars i vitit 2018. Në këtë ditë festive, Manjola Kamolli, kryetare Aleancës së Zgjeruar të Grave Këshilltare, ka zgjedhur në këtë 3 vjetor të themelimit të jap një mesazh për të gjitha gratë shqiptare. Aleanca e Zgjeruar e Grave Këshilltare Bashkia apo Gradec së pari uron të gjitha gratë dhe vajzat gëzuar 8 marsin, shëndet dhe gjithë të mirat. Gjithashtu, sot dëshirojmë të lexojmë një letër të hapur të Aleancës Kombëtare të Këshilltarëve me rastin e 8 marsit, drejtuar partive politike, institucioneve monitoruese dhe kombëtare, e ndërkombëtare në vend, mediave dhe elektoratit të gjerë. Aleanca e Këshilltarëve të Bashkisë Pogradec është një bashkim i grave përfaqësuese të marxherancës dhe opozitës, si dhe grave aktive në jetën vendore. Në këtë ditë të shënuar që përkon me hapjen e listave zgjedhore të përgjithshme dhe tre vjetorin e themelimit të Aleancës Kombëtare, i urojmë festën të gjitha grave e vajzave të vendit dhe i sigurojmë ato se puna jonë në plotësim të objektivave që i kemi vëmë vetes do të vijojë edhe më tej. Aleanca është e vetëdijshme dhe optimiste që arritjet që ka bërë Shqipëria në drejtim të fuqizimit të demokracisë dhe specifikisht për barazinë gjinore janë Indeksi Demokracisë 2020, cilëson që Shqipëria u ngjit në vend më lart, nga grupi i vendeve me demokraci hibride në grupin e vendeve me demokraci me probleme. Indeksi Global i Hendekut Gjinor e radhit Shqipërinë në vendin e 20 nga 153 vende. Legjislacioni për barazinë gjinore është përmirësuar, si rezultat 35.9% e këshilltarëve dhe 26% e deputeteve janë gra, duke radhitur Shqipërinë në vendet më të zhvilluara në arritjen e barazisë gjinore. Edhe Aleanca e Zgjeruar Kombëtare e Këshilltarëve është një strukturë me kontribute të rëndësishme lokale dhe kombëtare, e disa nga rezultatet tona janë 55 aleanca kombëtare të ngritura në vend, 60 nisma gjinore apo sociale janë futur në buxhetet e bashkive me iniciativën e këtyre aleancave. Duke qenë të bindura që përmes organizimit ton i japim zë shumë vajzave dhe grave në të gjithë Shqipërinë, duam të shprehim sot disa nga kërkesat dhe angazhimet tona. Sot, Dita Ndërkombëtare e Grave përkon me zyrtarizimin e listave të kandidatëve për deputet në zgjedhjen e ardhshme. Në këtë kuadër, Aleanca kërkon nga partitë politike mbështetje financiare dhe promovim të barabartë të kandidateve gjatë realizimit të fushatës pavarësisht gjinisë, nga mediat kombëtare lokale, autovizive dhe sociale, përdorimin e gjuhës korrekte në promovimin e kandidatëve. Në lidhje me këtë çështje, ju drejtohemi institucioneve kombëtare dhe ndërkombëtare të monitorimit të fushatës, AMA ose BE, dhe të gjithë organizmave të shoqërisë civile, t'i kushtojmë vëmendje të veçantë monitorimit të këtyre dy elementeve shumë të rëndësishëm: elektoratit në përgjithësi dhe veçanërisht vajzave dhe grave me të drejtë vote. Ju kërkojmë respektimin dhe ushtrimin e kësaj të drejte. Mbështetja me votë preferenciale për kandidatet gra. Aleanca Kombëtare e Këshilltarëve është tashmë faktor dhe aktor i përkushtuar për të forcuar demokracinë lokale dhe për të çuar përpara agjendat kombëtare për barazinë gjinore dhe përfshirjen sociale. Ndaj kërkon vëmendje të veçantë nga parlamenti dhe qeveria e re në çështjet gjinore dhe sociale, duke konsideruar që në kushtet e pandemisë COVID-19 gratë dhe vajzat kanë qenë të prekura. Bëjmë apel për hartimin e politikave dhe veprime konkrete të shtuara për ndihmën dhe fuqizimin ekonomik të vajzave dhe grave, përmirësim të shërbimeve sociale dhe të aksesit në to, aksione konkrete të mëtejshme kundër dhunës në familje. Aleanca gjatë kësaj fushate zgjedhore ofron mbështetjen e pakushtëzuar për të gjitha kandidatat gra përmes kanaleve të saj të komunikimit. Gjithashtu Aleanca shpreh gatishmërinë për të ofruar përvojën e saj për të bashkëpunuar në plotësimin e këtyre kërkesave me të gjithë institucionet dhe grupet e interesit. Aleanca e Zgjeruar Kombëtare e Këshilltarëve, një zë për ty. Aleanca ka si synim përfaqësimin dhe promovimin e grave, zgjidhjen e problematikave të tyre, si dhe arritjen e barazisë gjinore. Ndërkohë Aleanca shpreh angazhimin e vazhdueshëm për të arritur synimet e saj, duke ofruar përvojën dhe bashkëpunimin në çdo nivel.